Nëse progresi për shqetësim të situatës në veri nuk shihet, masat ndëshkuese për Kosovën e Serbinë janë të gatshme. Kështu është prirur përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme Josep Borrell, pas mbledhjes me ministrat e jashtëm. Borrell tha se takimi fundit në Bruxelles me kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić nuk pati rezultat të menjëhershëm për tejkalimin e krizës. Shtetet anëtare kanë nënvizuar shqetësimin për tensionet në vazhdim në veri të Kosovës dhe kanë cekur rëndësinë që palët të shtensionojnë situatën e të bëhet në përputhje me deklaratën e shteteve anëtare të bërë më 3 qershor. Mirpresim lirimin e 3 palëzve të Kosovës që janë mbajtur në Beograd. Shtetet anëtare do të marrin masa nëse duhet për të arritur levën e BE-s e për ta përkrahur dialogun për normalizim. Shefi i diplomacisë evropiane tregoi se bëhet fjalë për masa politike e financiare nga shtetet anëtare. Mund të konsiderojmë masat politike për të limituar kontaktet politike e masat financiare, po ashtu duhet të jenë masa u tha shteteve anëtare, që masa duhet të jenë proporcionale dhe të kthyeshme. Sipas tij, hapi i parë që duhet të ndërmerret është mbajtja e zgjedhjeve në komunat veriore. Jemi pajtuar se nuk mund të kemi kryetar në zyrë të mbrojtër përgjithmonë nga forcat e NATO-s, kryetar me 3% të votave. Nuk është një zgjedhje qëndrueshme. Duhet të zëvendësojnë ata nëpërmjet zgjedhjeve, zgjedhje të reja. Për këtë janë pajtuar dy apolet, por duhet pjesëmarrja e serbëve për ndryshe do të kemi situatë të njëjtë. Faktori ndërkombëtar vazhdon të kërkoj ulje të tensioneve në veri të Kosovës dhe kthimin e palëve në procesin e dialogut. Në takimin e fundit në Bruxelles, Borrell ka zhvilluar takime ndaras me Kurtin dhe Vučićin, për çka shefi i diplomacisë evropiane kishte thënë se palët janë dakorduar për zgjedhje të reja në 4 komunat veriore.